Zirohet numri lëndëve që do të jepen si provime të detyruara në maturën e 2014-s, krahas 4 provimeve klasike që kanë shoqëruar maturën për vite me radhë për të mbyllur studimet e shkollës mesme dhe për të vijuar më tej garën për një të drejtë studimi në universitetet publike, maturantët do të kalojnë edhe në provimin e anglishtes, i cili do të jetë pjesë e provimeve të maturës shtetërore. Ky ndryshim tashmë ka marrë formë zyrtare. Në udhëzimin e miratuar nga Ministria e Arsimit së fundmi është vendosur që së bashku me provimet e matematikës, gjuhës shqipe dhe letërsisë dhe lëndëve me zgjedhje, maturantët të testohen edhe për gjuhën e huaj, duke çuar kështu në 5 numrin e provimeve zyrtare që duhet kalojnë maturantët për të mbyllur me sukses studimet e shkollës mesme. Udhëzimi i detajuar mbi strukturën e vitit të ri shkollor në kreun e kushtuar maturës përcakton se për herë të parë gjuha e huaj anglishtja do të jetë një tjetër lëndë që i shtohet provimeve të detyruara. Përmes udhëzimit u është kërkuar të gjitha drejtorive arsimore në vend që të marrin masat e dhura për të orientuar nxënësit në lidhje me mësimin e gjuhëve të huaja, veçanërisht anglishtes, e cila do të jetë provimi detyruar. Në zbatim të nenit 51 të ligjit nr. 69/2012, të datës 21 qershor 2012 për sistemin arsimor parauniversitar në Republikën e Shqipërisë, në vitin shkollor 2013-2014 në provimet e përbashkëta të maturës shtetërore do të futet për herë të parë dhënia e provimit të gjuhës së huaj. Drejtoritë arsimore dhe drejtoritë e shkollave do të marrin masa për realizimin cilësor të detyrimit ligjor, duke krijuar të gjitha kushtet për mbarvajtjen e studimit të gjuhës së huaj në shkollat e tyre, detajohet në udhëzim. Sipas udhëzimit, provimet e maturës shtetërore për vitin e ardhshëm do të zhvillohen ndërmjet datave 31 maj 30 qershor 2014. Rregulloria e zhvillimit të këtyre provimeve do të detajohet nga drejtuesit e Ministrisë së Arsimit, së bashku me ndryshimet që do të bëhen si rrjedhoje shtimi të provimeve. Më tej në udhëzim specifikohet se për maturantët procesi mësimor nis zyrtarisht në 16 shtator 2013 dhe mbaron më 30 maj 2014.